që e bëni në shenjë mirë njohje, sepse mendoni që ja keni borç Saliut, pse jeni në këtë sallë. Ta veshish Luan edhe ta vesh edhe mbi kokë. Por, kurse jani qytetarve këtë, dhe mund ta bëni çdo ditë poshtë balkonit. Ju kam parë se shkoni edhe tek protestat tuaja, tek bashkia, dhe unë nuk e di dhe nuk gjetë dot shpjegimin për se duhet shkosh të protestosh tek bashkia me bluzën Lironi Saliun. Se nuk e gjetë dot, nuk gjetë dot përgjigje. Liro Saliun tek bashkia, ç'lidhje ka? Jemi në një marrëveshje, jemi duke diskutuar një marrëveshje me qeverinë gjermane. Gjë e parë, nuk e fsheh asnjëherë dhe të paktën në 19 vitet e fundit i kanë votuar gjitha marrëveshjet me qeverinë gjermane, me KFV-n, edhe kur kam qenë në opozitë, natyrisht edhe në shumicë. Projekte me qeverinë gjermane kalojnë 1.2 miliard euro, po shkojnë 1.3. Dhe jemi shumë mirë njohës qeverisë gjermane që përmes KFV-s si një instrument mbështetje financiare ka dhënë mundësin që me projektet e veta tjetë prezente në gjithë territorin e vendit. Dhe në fusha të një rëndësie të veçantë, sikur se janë ujselsat, sikur se janë kanalizimet, sikur se janë rrjetet e transmitimit energjisë dhe e keni harruar se deshët të Kurdisnit në 2012 në Kurrist një projekti me KFV-n për të dëmtuar lidhjen mes Shqipërisë dhe Kosovës sa i përket shkëmbimit energjisë. Dhe dini fare mirë se kush ishte personi i përfshirë në dëmtimin, ishte ai që mbanti bluzë. Po jeni disfatist. Këtë të paktën duhet t'ua përgëzojmë. Sepse nëse do ishe në opozit dhe mendon që në 2025 do vish në pushtet, do thua është do t'a votoj këtë marveshe se vitin tjetër fillon të zbatohet dhe unë do jem qeveri. Po e dini fare mirë që shansë nuk keni dhe për turpin tuaj që unë nuk gjej dot përgjigje, keni deklaruar që do të votoni kundër, sepse ju jeni kundër përmirësimit të transportit urban Tiranë, sepse ju jeni kundër përmirësimit të linjës si lidh kombinatin me kinostudion, Unaz dhe Tiranës, Tiranë e Re, që janë pjesë e këtij projekti me autobus tërsisht miqësor me mjedisin, që nuk përdorin lëndë djegëse fosile, ju një kundra. Dhe, them drejtën, nuk di si do t'i përgjirin qytetarit që do të mojzojnë, unë u thoj me autobuset, ti vjen me Benz. Jo. Asun as ti, unë nuk jam unë gënjështar. Unë përgjësi që ta dish, unë përgjësi në për Tiranë lëvizën këmbë. Por, ti dhe shokët e tu, edhe në protest, kur shkoni ke bashkia, parkoni Benzat poshtë e parkingu. Por, disfatizmi ku qëndronë. Kjo është i marveshje kredie 10 vjeçare. Kjo është i marveshje që zbatimin saj do të zjasit deri në 2019.
Unë të paktën mendova që keni në plan mendoni për zgjedhjet 2029-s. Po ju s'po mendoni dot as për 2033-shin. E dy fjalë edhe për atë ritualin e dhunës me bomba Molotov tek bashkia. E drejta për protest është kushtetuese dhe nuk preket. Por degradimi që sa herë që vjen është fjalimi njërit, janë dhe nja 5 idiota që e shoqërojnë, që duhet hedhin bomba Molotov në momentin kur në sheshin qendror të shqiptarve, sheshin Skënderbej, janë dhe të paktën 2000 turist huaj. Kjo nuk është politik, kjo nuk është as opozit, po ky është degradim i një opozite të shpërbërë në 100 copash, se sa foli njëri këtu që fletë për mundësira, është njëri që fletë për mundësira. 100 copash, që të paktën, ja keni borç këti vëndi, që ju ka bërë deputet, që të mos dëmtoni këtë industri ka ishtë rëndësishme si kurse është turizmi dhe mbasa ne po ka ngel të shim falë se ti edhe dëmtuar nga ajdute të shim se mos plasim të shim se ti e di këtë pun të shim se unë të njof mirë të shim ti edhe dëmtuar, prandaj mirë është që mos transporto as ti, as kolegja jote, bombat Molotov tek bashkia, sepse e vërteta është që ajo është një vepër penale, zonja deputete, dhe pa dyshim që kjo vepër penale ju dëmton ju, dëmton qytetarët, edhe ju lutem, mos ja bëni këtë nder Erionit duke shkuar për protestuar poshtë dritares ti Lironi Saliun, se nuk e ka arrestuar Erioni Saliun. Dakord? Reflekto Albana, reflekto thell edhe hiqa të bluzën se lena. Mirë, faleminderit zoti ministër, fjalën e ka zoti Koreshi. Të përgatiten zoti Koçi dhe zoti Baçi.